Shikues të ndëruar, mirëmbrëma dhe mirëserdhët në magazinën tonë informative 21 Live News. Kryeministri i Kosovës Isa Mustafa në seancën e ardhshme të kuvendit do të paraqes holësi të marrëveshjeve me Serbinë, përfshirë dhe atë për asociacionin e komunave me shumicë serbe, konfirmoi qeveria e Kosovës. Sipas ekzekutivit, kryeministri do të jetë i hapur për debat. Qeveria e Republikës së Kosovës rishprek gatishmërinë plot për të zhvilluar debat shterues dhe me argumente brenda institucioneve të Kosovës lidhur me marrëveshjet e arritura në Bruxelles më 25 gusht. Në kumtes të qeverisë thuhet se kryeministri Isa Mustafa është plotësisht i hapur që në seancën e ardhshme të kuvendit të Republikës së Kosovës të prezantojë çdo detaj të marrëveshjeve të arritura, edhe që të gjithë përfaqësuesit e qytetarëve të Kosovës, deputetet e opozitës dhe të opozitës të debatojnë dhe të kërkojnë sqarime lidhur me çdo aspekt marrëveshjeve në fjalë, duke përfshirë edhe marrëveshjen për asociacionin. Qeveria e Kosovës, siç thuhet në kumtes, është e përkushtuar maksimalisht për transparencë në çdo veprim të saj, sidomos lidhur me vendime madhore që kanë të bëjnë me të ardhmen e shtetit dhe të qytetarëve të Republikës së Kosovës. Qeveria e Kosovës inkurajon të gjithë faktorët politik dhe opinion bërësit në vend që t'jenë pjesë aktive debateve të moderuara dhe me argumente, duke mos i krijuar hapësirë gjuhës dhe veprimeve ofenduese dhe kërcënuese ndaj personaliteteve publike, familjarëve dhe qytetarëve të tjerë të Kosovës. Qeveria e Republikës së Kosovës rithekson se marrëveshjet e arritura në Bruxelles janë përputhjet plot me ligjet dhe kushtetutën e Republikës së Kosovës dhe se ato do të fuqizojnë sovranitetin e shtetit të Kosovës. Me këto marrëveshje të mbështetura fuqishëm nga partnerët strategjik të Kosovës, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian, Serbia e ka njohur shtetin e Kosovës dhe e Kosovës i është hapur perspektive fuqishme integruese në strukturat euroatlantike, në organizatat ndërkombëtare dhe në kombet e bashkuara, thuhet në kumtesën e qeverisë Kosovës. Më herët, kryetari i Lëvizjes Vetëvendosje Visar Ymeri ftoi kryeministrin Mustafa për debat publik për asociacionin e komunave me shumicë serbe, dëmin që ajo e shkakton dhe rrezikun që i kanoset Kosovës. Kjo ishte edhe në fokus të tribunës që u organizua në Mitrovicë. Materiali për këtë është në montim e sipër dhe sapo të jetë gati do të transmetojmë përgjatë rrjedhës së kësaj magazine. Vazhdojmë tash me informacione të tjera. Shefi i zyrës së Bashkimit Evropian në Beograd, Michael Davenport, tha se marrëveshjet e arritura në dialogun Kosovë-Serbi duhet të zbatohen. U shpreh se marrëveshjet e arritura janë një hap i madh përpara. Davenport tha se nuk do të ketë kushte të reja për Beogradin në rrugën drejt Bashkimit Evropian. Ministri i Drejtësisë Hajreddin Kuçi komentoi listën e emrave të publikuar në media si të akuzuar të mundshëm nga gjykata speciale. Ministri Kuçi tha se emrat do dihen kur të ngriten akt akuzat dhe se nuk do duhej të spekulojë me emrat e të akuzuarve të mundshëm. E kam pa që përflit shumë dhe ka fitu tani edhe vot pak sa si mod në për media, të ndryshme për e që ka duhet të them, asnjëherë në jetë, mua kush nuk mi ka përmendur ata emra, që u zyrtar, vendor apo ndërkombëtar. Do një një bindu që një prokurori përgjeqëm, dhe këtem prokurori përgjeqëm, nuk janë në gjende që t'japin emrat, e ashma pak një ministri drejtësisë apo dikuj tjetër. Emrat dhe djenë vetëm kur ngritin akt akuzat. Ma heret mund t'jenë supozime, por atë edhe prokurori kur e dëshirë me ngrit akt akuzat, duhet ta merë konfirmimin nga gjykata. Pra një proces tjetër, unë kisha dashur që të mos spekulojmë me të. Ministri i Drejtësisë Kuçi gjatë ditës vizitoi qendrën korrektuese në Prizren pas suspendimit të 4 zyrtarëve korrektues me dyshimin se kanë ndihmuar arratisjen e një të burgosuri, pas arrestit shtëpiak ndaj 3 oficerëve korrektues, si dhe dorëheqjes së drejtorit të qendrës së paraburgimit. Ministri Kuçi tha se nuk do të jenë tolerant për shkelësit e ligjit. Nxarjet e ndodhura ditëve të fundit në qendrën korrektuese sollën në Prizren ministrin e drejtësisë Hajreddin Kuçi, i cili shoqëroi nga zëvendës ministri Lirak Çelaj dhe drejtori i shërbimit korrektues të Kosovës Emrus Thaçi, për të parë dhe njohur nga afër me punën e kësaj qendre. Me këtë rast, ministri Kuçi nënvizoi se të gjithë organet kompetente në jurisdikcionin e dikasterit të tij do të kenë mbështetjen maksimale për të vendosur rend dhe ligj, jo vetëm në Prizren, por në të gjitha qendrat korrektuese. Me këtë rast, as e lidhur me ngjarjet e fundit në Prizren, jemi të shqetësuar te mase dhe se nuk do të jemi tolerant për shkelësit e ligjit, deklaroi ai. Unë jam i bindur që do të përmirësohet jo vetëm këtu, por gjitha qendrat korrektuese të Republikës së Kosovës, rendi dhe ligji, i përgëzoj gardianët që bëjnë punë të ndershme, të mirë,
të rand, pa dinitoze, edhe nuk do tolerojmë që puna e mire t'il ta kompromitojmë. Cilin do gardian ta kompromitoj shërbimi korektus apo drejtsin në vendin ton. Eftoj drejtorin që të mërë masa adekuate, natyrisht eftoj edhe prokurorin dhe policin që t'i kry gjitha veprimet e duhra. Ministri Kuçi paralajmëroi edhe ngritjen në një komisioni hetimor në kuadër të ministrisë, si dhe antarë të tjerë vendorë dhe ndërkombëtar për këtë çështje. Do të verifikohet përgjësia individuale dhe menaxhuese e secilit individ, theksoi Matej Kuçi. Këtë drejtim do ta ngrisë në nivel të një komisioni hetimor në kuadër të ministrisë, por kjo nuk do të thotë që e pengon hetimin që e kryen prokuroria dhe policia, që do të udhëheqet nga zëvendës ministri, qelej dhe njëkohësisht do të jenë antarë përveç vendorë edhe ata të Euleksit. Unë jam për rëndë dhe ligjë dhe besë bashkë me të tjere. Ju garantoj që qëllimi unë është që brenda shërbimit korektuës të Kosovës të jetë vendosë rëndë dhe ligjë. Emru Shtaqi, drejtori shërbimit korektuës të Kosovës, tha se rastet e ndodhura në këtë qëndër janë në procedur të mëtutjesh me timore, dhe sa tha se menageri i dërhequri qendës në Prizren do të zëvëndësohet shumë shpejt. Rrjedha do të shkojë do të thotë në gjendje normale, ku unë besoj dhe shpresoj shumë që gardianët dhe stafi menaxhues i qendrës paraburgimi do të bëj punën si është më së miri. Mirë po, gjithmonë po e them që askush nuk do të ikë përgjegjësisë për cilën faktikisht edhe është përgjegjësia për vendin e punës të cilin e menaxhon. Ditën e hetë janë suspenduar 4 zyrtar korrektues në qendrën e paraburgimit me dyshimin se kanë ndihmuar arratisjen e të burgosurit MK gjatë përcjelljes humanitare dhe përgjetje të kontrabandës në këtë institucion. Gjithashtu, lidhur me këtë ngjarje, 3 oficer korrektues menjëherë janë suspenduar dhe gjendën arrest shtëpiak, ndërsa ka dhënë ndërheqje nga detyra drejtorit të qendrës së paraburgimit në Prizren, Ilir Gutaj. Pushteti Komunal i Prishtinës shpreh shqetësimin për dhunën që ushtruan dy policë civil ndaj punëtorit të Komunës së Prishtinës, Sali Zyba. Zyra për marrëdhënie me media e Komunës së Prishtinës njoftoi se sigurimi i komunës ka kërkuar arsyen e hyrjes së tyre në komunë. Civilët kanë filluar të godasin punëtorin e Komunës së Prishtinës, duke i shkaktuar lëndime serioze dhe në gjendje të tillë edhe e kanë arrestuar. Komuna e Prishtinës i bën thirrje inspektoriatit të policisë dhe prokurorisë që menjëherë të fillojë hetimet lidhur me sjelljet e këtyre dy zyrtarëve policisë. Thuhet në njoftimin e zyrës për marrëdhënie me media të Komunës së Prishtinës. Për nder të ditës ndërkombëtare të zhdukurve, përfaqësuesit e shoqatës të pagjeturve në Mitrovic bën homazhe në shtëpinë muze në lagjen e Bosnjakëve në veri të këtij qyteti, ku 16 vjet më parë forcat serbe vranë e masakruan 23 civil të pafajshëm. Kryetari i Këshillit Koordinues të shoqatave për persona të pagjetur Bajram Qerkini shprehu pakënaqësi për shkak të mosndriçimit të fatit të zhdukurve. Në sojët e 30 gushtit, edhe Mitrovica e shënën si pjesë lokale, dhimëtën e vetë, dhimëtën të përgjeshme, por sidomos kësaj pjesë këtu, ku ka qenë me të vërtet një masakër shumë e madhe, ku ka qenë një treshtim shumë e madhe, ku ka qenë një krim i madhe, ndaj njerëzve të pambrojtën, njerësht në pashën, pikrisht këtë shtëpi ka posë edhe dhunime, prezent nonave të babës. Si se tjerë ka mundë 23 vetë të masakrum, kur ende edhe non nuk qi. Nuk jena të knoqen për zbordin e fotit pa gjithën, si dhe mësë Mitrovic, kur dihen 8 lokacione janë këti rrethi, larkë veja 10 metrë. Si shumis jena na vendurët për shkak, nuk pëdojmë, bojmë të rëndësi sa dushtë të ndërkomtorët. Se ndërën e ndërkomtorëve është kjo pjesë, mirë po, ndërkombëtarët duhet të shtyjnë dikush. E kush duhet të shtyjnë? Vendorët. Një ditë para ditës ndërkombëtare për persona të pagjetur në Prishtinë u zhvillua një aksion simbolik para memorialit të pagjeturve. Ju bë thirrje institucioneve të vendit që të bëjnë më shumë për ndriçimin e fatit të zhdukurve gjatë luftës. Një grupi të rinjësh aktiviste organizatës Nismaime vendosën një plak pranë memorialit për personat e pagjetur brenda rrethojave të kuvendit dhe qeveris. Me mbishkrim, ky memorial i dedikohet të gjithë të pagjeturve gjatë luftës së fundit. Ky aksion si pas tyre ka domethënie. Këtë plak e vendosim sot në mënyrë që nesër në ditën ndërkombëtare të për personat e pagjetur ta shënojmë në mënyrë më dinitoze. Memorialet e cilat janë ngritur nga institucionet e vendit, veç mas ato për personat e pagjetur, mbesin forma të dështuara të kujtesës kolektive dhe vetë se i kontribuojnë muhimit të së vërtetës.
Nismaime vlersoi se institucionet kanë dështuar me memorializimin e të pagjeturve. Memorialit që po e sheni pranë qeverisë së Kosovës, i cili mbetet ju funksional edhe pas përurimit të ti, si dhe memorialit që gjindet prapa me i cili nuk ka asnjë mbishkrim mbi të, besin treguesit më të mirë se Kosova vua nga një kulturë e heshtjes për të kaluar në saj të fundit. Simbolike në këti aksionit e organizuar nga Nisma Ime një dit para shenimit e ditës ndërkombëtare për personat e pagjetur, e vlerësojnë si të qelluar edhe qytetarët. Rrit për bëjnë mjaft, a kështu civilitarët bashkë kur gjosë për bëjnë për pagjeturit. E kanë bërë këtë farë për me ndodhe qashtu, për s'ka ku farë në bishkrimi. Sen, se më ka bëjnë, duhet me bërë ma shumë. Duhet me ju për të dëshirë atër të në nënave, duhet me ju për të cunë. Duhet me qitë mas pari për vete, që shi duke për vete të dhe, duhet me për të cunë. Aktualisht numri i personave që konsiderohen të zhdukur gjatë luftës së fundit në Kosovë është 1654. Me rastin e ditës ndërkombëtare të personave të zhdukur, shefi i Euleksit Gabriele Meuçi tha se Euleksi vazhdon të punojë me departamentin për mjekësi ligjore në Ministrinë e Drejtësisë së Kosovës në procesin e vështirë të kërkimit të personave të pagjetur. Sipas tij, që nga dhjetori i vitit 2008, kur Euleksi filloi punën me departamentin e mjekësisë ligjore, familjarëve u janë kthyer mbetjet mortore të 483 viktimave. Ndjekim tash kronikën e paralajmëruar për tribunën e lëvizjes vetëvendose e mbajtur në Mitrovicë, gjatë së cilës drejtuesit e kësaj lëvizje e kërkuan debat publik nga kryeministri i Kosovës Isa Mustafa për çështjen e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Vetëvendosja vazhdon debatin për asociacionin e komunave me shumicë serbe. Pas disa aksioneve, në Mitrovicë mbajtën debat me qytetar. Kryetari vetëvendosjes Visari Meri u shprese Zaed Nica e qimenton ndarjen e Kosovës, duke i dhënë asaj ndarje horizontale dhe vertikale. Problemi tjetër me Zaed Nica është se vërtetësohet me vëmendje, ma vesha se ka në shkru në Bruxelles, atëherë është që në fakt Zaed Nica së përthemelon në kusht tjetër për Veselisë. Pra, kjo është tema për mes cilës Serbia politikisht po ndërhyj tash edhe formalisht në Kosovë. Pra tash e kujtje Kosovë në mund të kujtja në bërë, pa e nërë dhe të akordancën e Serbisë. Politikanët e Kosovës tha kryetari vetëvendosjes se çmontojnë shtetin cop-cop për ta mundësuar pastaj faljen e pjesëve të territorit. Po se da Serbica, atër ka mëndar Kosovë. Po se da Serbica, ka mëndar atë një. Edhe vedhe mirë që ka me pasë, po mirë që janë Kosovë. Nuk kanë pas asë vëllet, nuk kanë pas asë përparim. Pytje dhe komente rreth qështje së asociacionit të komunave me shumicë serbe bën edhe qytetarët e Mitrovicës. Unë e kam vështë një kërkes për panelizët dhe për gjithë tjerve, që sa ma shpetë të organizohen protestat masovike, popullore, që të rëzojmë ta horë për pushetit edhe të këthetë pushetit komunë. Pas këti debati, aktivistët e vetëvendosjes zhvilluan një aksion simbolik, duke vendosur një pankart afër urës kryesore të Ibrit, me mbishkrimin Mitrovica nuk e pranon Zaed Nicën. Në shkollat e mesme të Kosovës u mbajt afati i gushtit i testit të maturës. Zyrtarët thonë se nuk është raportuar për ndonjë parregullsi, por gjatë ditës në media sociale u tha dhe pati informacione se kishte kopjim masiv. Rreth 16.000 maturant nga të gjitha shkollat e mesme të Kosovës ju nënshtruan pjesës e partë të provimit të maturës të afatit të gushtit. Shkolla e mesme profesionale Hoxh Kadri Prishtina ishte shkolla që Ministri Arsimit Bajrami kishte zgjedhur për të vizituar gjatë mbajtjes së provimit. Kjo shkolla është zgjedhur si një shkollë model, si një shkollë profesionale për treguar edhe për kushtimin për reformimin e shkollave profesionale. Unë shpresoj se matura do tjetë e suksesme, kurse ministria është suksesme që të martën të filloj një vit shkollor. Ndërsa drejtori shkollës e mesme profesionale, Hoxh Kadri Prishtina, Joa Sahiti, tha se duke e marë parasysh, se shkolla që ai drejton është profesionale, suksesi nuk mungon. Kem dy kategori të nëzënzve. Kategori në nëzënzve të regullt, të cilë të për befasi kemi disa nëzënzë që kanë qenë të shkelqyshën, për në fatën e por kanë ra. Edhe unë të nëzënës të regullë, në fatin e parë ka qenë kalushmeria diku 75-76%, nëzënës të regullë.
por ne pengesë të madhe kemi me mësim për të rritur, që dihet që kjo kategori është kategori e veçantë, cila shkolla jonë përgatit kuadrat veçantë për tregun e punës. Prekurinë e provimit të maturës në Ministrinë e Arsimit u mbajt konferencë për media. Kryetari i Komisionit Shtetëror të Maturës, Azem Guri, tha se çdo gjë ka shkuar në mënyrë të rregullt. Konkludojmë se i gjithë procesi ka shkuar më e mirë. Pra, i gjithë procesi i provimit shtetëror të maturës është zhvilluar sipas planit dinamik që ka paraqitur Komisioni Qendror Shtetëror i Maturës. Dhe nga tereni, do të thotë ne nuk kemi ndonjë rast të raportuar i cili është raportuar se mund të ketë ndodhë në ndonjë qendër të testimit dhe mund të ketë prish efektin e mbarvajtjes së provimit shtetëror të maturës. Provimi maturës shtetërore u mbajt në 29 komuna dhe në 95 lokale shkollore. Zyrat turistike janë të domosdoshme për secilin vend që synon ta zhvilloj turizmin. Edhe komuna e Gjakovës e ka hapur një zyre të tillë në qarshin e vjetër të qytetit. Edhe pse mungojnë ciceronët, kjo zyrë tashmë është shëndruar në adresë kryesore të turistëve të huaj në këtë qytet. Nëse jeni për herë të parë në Gjakovë dhe keni vështirësi orientimi në objektet dhe vendet turistike të këtij qyteti, atëherë mund të drejtoheni për në zyrën e turizmit të kësaj komune, e cila gjendet në qarshin e vjetër. Sipas menaxherit të kësaj zyre, Kujtim Ramanit, një numër i madh i turistëve ndërkombëtar marrin informacione nga zyra që menaxhon ai. Turistat në shumë raste më herët që i kemi pas shumë turiste e nërë në vizit, por nuk kanë pas një informacion ku i marrin që ka mund vizitohet. A përsi Gjakova në tansi i ka 6.500 dhe 7.000 turiste gjatë vitit. Prea të në një sasi, do më dhe një numër i të në vjenë dhe në zyre, sepse nuk është të thonë që gjithë turiste marrë në zyre, në disa i kanë informacionet të shumë vetanake. Ramani konsideron se fuqia e Gjakovës për turistët e huaj është te trashëgëmia kulturore. Gjakova njivet si qytet me i pasur me trashëgëmi kulturore. Normalisht nuk mungojnë edhe ato natyror, po fokusi kryesor i turistëve për shkak të qarshisë që është, si më thonë, pika kryesore e vizitës, atëherë trashëgimia kulturore është më tërheqëse për turistët. Të gjitha informatat të cilat jepen për këtë pasuri që posedon Gjakova i jep zyra turistike në Gjakovë. Kjo për faktin se ky qytet nuk posedon ciceron të mjaftueshëm. Qështja e ciceronëve pak specifike dhe është pak handicap, sepse në Gjakovën endë s'kemi mjaftushëm ciceronë, në si zyre kryimrojnë dhe ciceronë, dhe pse në tarme në afrët shpesoj që do të ketë njërë certifikun edhe nga ministria, sepse më rritin e numër e turistëve, kërkesat për ciceronë do të jetë shumë ma madhe, edhe duhet ciceronë specializumëse të përgatitin vetëm për allaj të punë. Në detyron puna që kemi rolin këtu që kemi me luftë rolin e ciceronit, mirë po besoj që në perspektivë do të ketë njerëz tjerë që do të luajnë rolin e ciceronit. Kjo zyre, e cila tashmë i ka bërë një vit që nga hapja e saj, është shndruar si adresa kryesore për turistët e huaj. Aty mund të gjenden materiale të domosdoshme për ta, si hartat turistike, broshura e libra të ndryshëm për kulturën e traditën e Gjakovës. Vijojmë tani me informacionet nga sporti. U zhvilluan tri takime të gjirës së dytë të Raiffeisen Superligës së Kosovës në futboll dhe u arritën këto rezultate. Lapi Trepça 89, 1-2, Hajvalia Drenica 1-2 dhe Istogu Prishtina 0-0. Kroniken me momente më interesante nga këto takime do të mund të ndiqni në edicionin e ardhshëm të lajmeve. Përndryshe, dy takime tjera të kësaj gjiroje zhvillohen ditën e diel. Çiftet janë Besa Vushtria dhe Gjilani Liria. Të dyja këto takime nisin në orën 17:00. Takimi i parë i kësaj gjiroje është zhvilluar të premten. Feronikeli ka arritur fitore minimale ndaj dritës me rezultat 1-0. Trajner të klubeve të boksit të Kosovës zhvilluan sot takim me sekretarin e federatës së këtij sporti Mehmet Bogujevcin dhe në këtë takim u shfaqën problemet dhe sfidat me të cilat ata përballen në punën e tyre ditore në klubet e boksit. Problemet financiare, ato infrastrukturore dhe mungesa e përkrajes nga institucionet përkatëse janë disa prej vështirësive më të mëdha me të cilat përballen ata që janë inkuadruar në mënyrë të drejtpërdrejtë në këtë sport të Kosovës. Boksi është një prej sporteve nga të cilat Kosova pret shumë në të ardhmen, prandaj qëllimi i përbashkët i federatës dhe i klubeve u tha se është hartimi i një strategjie për ta avancuar këtë sport.
Pas paraqitjeve fantastike në aspektin personal, njeriu më i shpejt aktualisht në bot atletin nga Jamaica Usain Bolt, edhe sot ishte përcaktues në triumfin e stafetës 4 herë nga 100 metra të Jamaikës, e cila doli e para dhe fitoi medaljen e art, duke lënë prapa stafetën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, që mori medaljen e argjent. Gara mjaft interesante u zhvilluan edhe në disiplina të tjera. Botrori atletikës që po zhvillohet në Pekin të Kinës përfundon nesër. Ndëruar ishin këto të gjitha informacionet e pregaditura për këtë magazin informative. Vazhdoni të qëndroni edhe më tutje me programin ton. Mirupafshim.